Dita të nderuar shikues, tre policët kosovar të rëmbyer me 14 qershor nga forcat serbe u liruan të hënën. Ata arritën në Kosovë përmes pikës kufitare në Merdar. Ndërkohë Kosova vazhdon të jetë nën presionin ndërkombëtar që të depërshkallëzoi tensionin që së fundmi u shkaktua në komunat veriore të Kosovës. Për këtë, kryeministri Albin Kurti paraqiti edhe një propozim të ri për shtensionim. Teksa, qeveria kosovare të anjetën shpalli terroriste, dy organizata që veprojnë në veriun e Kosovës, Mbrojtja Civile si dhe Brigada e Veriut. E në komunat veriore dhe gjatë kësa jave kanë vazhduar protestat e sërbëve ndonëse në numër të pakët. Të hënën janë liruar tre policët kosovar që u kidnapuan nga Serbia. Ata arritën në mesditë në pikën kufitare në Merdare, pastaj vazhduan rrugën për në Prishtinë. Drejtësia në Serbi i ngarkoi tre policët, Beqir Sefën, Mustaf Shemin dhe Rifat Zekën me veprën penale, prodhim, posedim, mbajtje dhe trafikimi paligjshëm i armëve dhe lëndeve plasëse. Një ekip i televizionit ton ka qëndruar në familjen e njërit prej policëve, derisa kronika në Vjem sjell gëzimin që patën kur morën lajmin e mirë. Veturat u pozicionuan afër kufirit me Serbin. Në pikalimin në Merdare u shtua edhe numri i zyrtarëve policor të Kosovës. Kjo për të pritur kolegët e tyre të liruar nga gjykata Kralevës në Serbi. Rifat Zeka, Beqir Sefa e Mustaf Shemi u liruan në procedurë të rregullt për mbrojtje në liri nga kjo gjykat. E me të arritur në Merdare nuk munguan lotët e gëzimit. Të tre zyrtarët policor u nisën me njëherë drejt Prishtinës për t'u takuar me Ministrin e Punëve të Brendshme, Gjelal Sveçla. Ndërko gëzim e fest po ati në shtëpinë e Rifat Zekës. Pati më gëzuhet që erdhen për të tretë, se jo veç për temin. Shqyqyr që erdhen mire, erdhen shnësh, i shola zëti ja u eptë morën ma sëdi, i shola si qëtë zëti në kurth më korë. Për t'ju bashkuar në gëzim, tek familia policit të liruar erdhen edhe shok e bashkëfshatar. Është ditë gëzimi, është emocion një veçantë, as më tepër që kam pas shok klasës Rifat Zekën, i uroj shëndet dhe gjithat mirat. Nuk kena besu që liruat ka shpejt, po mirë që liruat. Tre policët, Rifat Zeka, Beqir Sefa e Mustaf Shemi, ishin arrestuar me 14 qershor, me pretendimin se kanë hyrë në teritorin e Serbisë, gjë që është demantuar në vazhdimësi nga policia dhe Ministria Punëve të Brendshme e Kosovës. Përderisa Kosova është nën presion të vazhdueshëm nga bashkësia ndërkombëtare për të depërshkallëzuar tensionin e krijuar në komunat e veriut të Kosovës, kryeministri Albin Kurti paraqiti të anjetën një plan të ri për deeskalim të situatës. Ai paraqiti katër hapa konkret që qeveria kosovare është e gatshme t'i ndërmarrë për t'i kontribuar rikthimit të stabilitetit në veri. Megjithatë, ai po pret edhe nga Serbia që të heqë protestuesit e dhunshëm nga ndërtesat komunale. Honorable ladies and gentlemen, dear friends. Përmes një adresimi në gjuhën angleze, kryeministri i vendit Albin Kurti sërish shprehi gatishmërinë e tij për deeskalimin e situatës në veriun e vendit. Kurti prezantoi 4 pikat që qeveria e Kosovës është e gatshme t'i ndërmarrë. The Republic of Kosovo is keen to... Reduktimi i pranisë së policisë së Kosovës në ndërtesat komunale dhe rrethina e tyre, gradualisht dhe proporcionalisht me reduktimin e dhunës. Qasja e plot në proceset gjyqësore të kryerësve të dhunës dhe monitorimi i proceseve nga ana e EULEX-it dhe OJQ-ve, të interesuara të të drejtave të njeriut. Zgjedhjet të parakoshme aktivizohen në 4 komunat veriore nga një peticion për tërheqje i përkrahun nga të paktën 20% e elektoratit, siç parashihet në legjislacionin e Kosovës. Pas konfirmimit që janë përmbushur kërkesat për tërheqje, data e zgjedhjeve shpallet nga presidentja. 4 kryetarët e komunave në fjalë do të udhëzohen që t'ua dorëzojnë autoritetin e tyre kryetarëve të rinj të komunave pas certifikimit nga KQZ-ja. Kurti po ashtu paraqiti edhe hapat që preti ndërmarë Serbia, proporcionalisht me hapat e Kosovës që si pas kryeministrit, në këtë formë do t'ishte i realizueshëm shtensionimi situatës në veri. Meanwhile, from Serbia, we expect the... Nga Serbia presim si në Vjem.
tërheqja protestuesve të dhunshëm nga ndërtesat komunale dhe rrethina e tyre, zotimi për bashkëpunim në paraburgimin dhe procedimin gjyqësor të kryerësve nga ana e Kosovës, me monitorim nga ana e Uleksit dhe garanci të plota për gjykim të drejtë, reduktimi i gatishmërisë së forcave të armatosura në nivel të ulët. Asnjë lëvizje e re e trupave, heqja e 48 bazave të përparme operative që ndodhen përgjatë kufirit, Serbia të mos pengoj apo ndërhyjë në të drejtën e qytetarëve të përkatësisë serbe të Kosovës, dhe të gjitha partive politike për të marrë pjesë lirshëm, pas një friksim, detyrim apo ndikim korruptiv në procesin e zgjedhjeve lokale të Kosovës. Kurti po ashtu tha se edhe Kosova edhe Serbia duhet të zotohen që të respektojnë rregullat e tregut të përbashkët rajonal të procesit të Berlinit për tregtinë e lirë rajonale, bazuar në marrëveshjet e bëra. E këto propozime Kurti theksoi se i ka bërë në takimin e fundit në Bruxelles. Që nga pas lufta në Kosovë, veprojnë strukturat mbrojtja civile dhe brigada Veriu të cilat financohen dhe përbëhen nga serbet. Të njëjta të enjëten u shpallën si organizata terroriste dhe punë e tyre ligjeresht ndalohet me njëherë. Njësit e sigurisë dhe qështjeve politike mirëpritën këtë vendim. Që nga përfundimi i luftës në vitin 1999, në territorin e Kosovës kanë operuar struktura ilegale të mbështetura dhe të financuara nga shteti i Serbisë. Mbrojtja civile dhe brigada e Veriut si formacionet të tila u shpallën nga qeveria e Kosovës si organizata terroriste. Formalisht, mbrojtja civile është shuar me marveshjen e Bruxellit të 26 marsit 2015, në përmjet të cilës parashihej sistemimi i 483 pjestarve të kësaj organizate në institucionet qëndrore të shtetit. Por, për kundër marveshje së arritur me ndërmjecimin e bëjës, strukturat ilegale serbe kanë vazhduar të operojnë në Kosovë, veçmas në veri të vendit. Njës të qështjeve të sigurisë dhe analist politik e shohin me vend që qeveria më në fund ka marrë vendim që t'i shpalë si organizata terroriste, mbrojtjen civile dhe brigadën e Veriut. Avni Islami thot se një hapitil hap rrugët për dënimin e veprave të shkaktuara nga grupet e organizuara. Vendimi i til hap rrugë në aspektin ligjor që këto dy organizatat të hulumtohen, të përgjohen, të përcillen të gjitha ata të cilët ndërmarrin veprime terroriste dhe shteti duhet të tregoj forcën e vet, të tregoj se është për zbatimin e ligjit dhe gjithçka duhet përdoret në konform ligjit për arrestimin të gjitha tyre keqbërësve. Ndërsa profesori universitar Seb Bytyçi tregon benefitet nga shpallja e këtyre dy strukturave terroriste. Kjo e lehtëson ndjekjen penale të personave të përfshirë në sulmet ndaj kforit, policisë dhe gazetarve, edhe tashmë dim që ka pas përkrahje verbale nga shtetit përëndimone që të ndodhë kjo ndjekje atyre personave, dhe nuk do të duhet të kishte pasoja për Kosovën një gjë e tillë. Ndërkohë, edhe pse nuk dihet kush qëndron mbrapa këtyre dy organizatave serbe, në rrjetet sociale përfshirë platformën e komunikimit Telegram, Brigada Veriut ka një llogari në të cilën publikon vazhdimisht informacione për situatën në pjesën veriore të Kosovës. E situate qete me pak protestues ishte dita e enjete në komunën e Leposavicit dhe Zveçanit. Me gjitha të, këfori vazhdonte të qëndroj në krye të detyres. Në vjendarë se me protestuesit serb, po qëndrojnë tre ushtar të këfori turk, në gjendje gatishmërie ata po vëzhgojnë situatën. Edhe më në thellësi të kordonit të sigurisë, prezent janë ushtarë tjerë turk. Protesta në Zveçan po vazhdo me 10 protestues të cilët po qëndrojnë në rrugën afër objektit të komunës. Ata shfrytëzojnë tendet për të qëndruar në pjesën më të madhe të ditës. Situatë e qejtë të enjtën ishte edhe në komunën e Leposavicit. Edhe në komunën e Leposavicit, numri protestuesve serb është i pakt. Ata po qëndrojnë në grupe të vogla përgjatë vijës e kordonit të sigurisë së këforit. Madje edhe disa hapësirat destinuara për protestuesit janë larguar. E ato që ende janë në dispozicionin e tyre nuk po mbushen plotësisht.
Me gjitha të, për monitorim të situatës dhe ruajtjen e siguris, këfori është në kryet të detyres. Me që situata është e qetë, ata vaktet e tyre të ditës ishjua në një hije afër kordonit të siguris. Që prej se mori detyren e kryetarit Leposaviqit, Lulzim Hetemi nuk ka dal nga objekti i kësaj komune. Tash e sa javë, ai po qëndron brenda ndërtesës komunale duke mos pranuar të largohet nga vendi i punës, pavarësisht thirrjeve që punën ta bëjnë nga një objekt tjetër komunal. Për situatën e Hetemit, ka folur vëllai i tij bashkimi, i cili thot se janë të brengosur për gjendje në veri, teksa thot se vendimi për dorëheqje i takon vetë Lulzimit. Ky flamur valon thellë në fshatin Bistricë të Leposaviqit. Ai është i vendosur në hyrje të oborrit të shtëpisë së kryetarit të kësaj komune Lulzim Hetemi. Hera e fundit që këtë pamje Hetemi e pa ishte 29 maje, dita kur për të rruga Bistricë Leposaviq u bë një drejtimshe për tash e disa javë me radh. Rrugën me kthesa të fshatit të tij i pari Leposaviqit nuk e ka përshkuar që nga ajo ditë kur hyri në zyrën e tij të kryetarit. Lulzim Hetemi ka gati një muaj që nuk ka qëndruar as për një ditë vetme tek shtëpia e tij në fshatin Bistricë të Leposaviqit. Nga ajo ditë, familja kontaktet me të i mban përmes telefonit. Vëllai kryetarit Bashkim Hetemi tregon se situata në veri të Kosovës i brengos edhe ata si familje. Po na komunikojmë thuaj apo çdo ditë me ta nëpërmes telefonit, si familje normal, si pak jem edhe të brengosur për shkak të situatës përgjithshme. Për shembull, ju po e shihni ato nuk janë, ata nuk janë qytetarë ata që bojnë protestat të trëndamt. Sipas si problem janë protestuesit dhe vendimi për dorëheqje i takon vetë Lulzimit. Ai dhe mas miri punën, ai jep dorëheqja, si jep dorëheqja, manë zgjedhjet e lira, s'manë zgjedhjet e lira, ai duhet me punu i lira të, nuk duhet me pas njerëz të barikadu më të mi pëngu punën e tina. Kur kush si ka shti me zora, ta pëse s'kepse si ndalë më tim. Ata nuk kanë shpresa se pranin e kryetarit, do e kenë familje në fesën e bajramet. Vjen, a nuk vjen, nuk muna mi ditë, se do më thonë, nuk kemi pas komunikim për gjatë fesës bajramit se që ka bëna, vjena, rrena, nuk e di. Televizioni ka kontaktuar edhe me partin vetëvendosje nga Vjen Hetemi, nëse ati do t'i mundsojt që të shkojnë në shtëpinë e ti për festën e bajramit, por gjatë ditës nuk ka marë përgjigje. Lulzim Hetemi është i vetmi nga 4 kryetarët e komunave veriore, që po qëndron në objektin e komunës që nga dita kure mori detyren zyrtare. Unioni Evropian ka paralajmëruar masa sankcionuese ndaj Kosovës, me që akoma nuk janë dërmarë masa për shtensionim të situatës në veri të vendit. Këtë vendim, njësit e çështjeve politike e vlerësojnë si të padrejt, derisa i bëjnë thirrje kryeministrit Kosovar Albin Kurti që të reflektojnë ndaj kërkesave të faktorëve ndërkombëtarë. Bashkimi Evropian gjatë kësa jave ka paralajmëruar se do të komunikoj masat ndëshkuese ndaj Kosovës, të cilat bloku i ka përgatitur për shkak të mos ndërmarje së hapave që janë kërkuar për të ulur tensionet në veri të vendit. E të njëjtat priten të aplikohen brenda kësa jave. Masat sankcionuese për të cilat BEA i ka paralajmëruar, analistët politik po i vlerësojnë një jo të drejta. Masat janë të padrejta ndaj Kosovës për shkak se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë të qartë që në fillim të procesit dialogut, Serbia ka manifestuar qasje të qartë ekspansioniste në raport me pjesën veriore të vendit tonë dhe ajo me çdo kusht synon që të krijojë parakushte për përfitime territoriale në 4 komunat veriore, gjë e cila do të ishte fatale për Kosovën. Në anën tjetër, politologu Fidanukaj thekson se vendosja e masave ndaj Kosovës do të reflekton të një imazh të keq për vendin. Derisa kërkoi që kryeministri kosovar të marrë hapa drejt zbatimit të kërkesave të aleatëve ndërkombëtar. Zoti Kurti duhet të reflektoj sa ma shpejt dhe
zotimin e marrë në Bruxelles për organizimin e zgjedhjeve në 4 komunat e veriore, ta zbatoj dhe në teren dhe të gjej modalitetet për të shpallur këto zgjedhje, duke i nxitur kryetarët të komunave që të japin dorëheqje dhe më pastaj në bazë të legjislacionit vuçi të Kosovës, këto zgjedhje të mbahen. Në samitin e Këshillit të Evropës të njëjtën, disa lider evropian kanë përsëritur thirrjet për Kosovën dhe Serbinë që të ndërmarrin hapa të menjëhershëm për t'i ulur tensionet. Të mërkurën, qytetarët sërb të Kosovës, por edhe nga Serbia, kremtuan festën e tyre të njohur si Vidovdan. Që nga ora 7 e mëngjesit, ata shkuan në oborrin e manastirit të Graçanicës, ku dhe mbajtën ceremonin. As këtë herë nuk munguan thirrjet nacionaliste të sërbëve. Umblodhen edhe këtë 28 qershor. Me të shënuar ora 7 e mëngjesit, qytetarë serb të Kosovës, por edhe nga Serbia, erdhen për të festuar Vidovdanin. Veç se për dallim nga vitet paraprake, të mërkurën ata umblodhen në oborrin e manastirit të Graçanicës. As këtë herë nuk munguan mbishkrimet nacionaliste në veshjet e tyre. Madje me këtë veshje, hynë e dolën në oborrin e manastirit pa u penguar nga policia e Kosovës. Ndërkaq edhe brenda hapsirave ku mbahej ceremonia, u shfaqen simbole të shtetit serb, por edhe thirrje provokuese si nuk e japim djepin e Serbisë, djem të Kosovës e rrënjët e mia. Para pjesë marzve, Patriarku Porfirije tha se në këtë tubim erdhen që të lutem për paqe. Možemo da spoznamo. Për ju vëllezër dhe motra që jetoni në Kosovë, ne kemi ardhur të lutemi me ju. Ti përulemi forcës dhe vendimi tuaj për të ruajtur vendet tona të shenjta në Kosovë. Me lutjen tuaj dhe qëndrueshmëria dhe ne të tjerët shërohemi nga brenda. Lindim përsëri dhe fillojmë të kuptojmë se gjëja më e rëndësishme është që të kërkojmë së pari mbretërinë e qiejve. Të besojmë në dashurinë e Zotit. Porfirije uroi edhe besimtarët musliman me rastin e festës së Kurban Bajramit. Por ne e dim se nuk do të ketë kur paqe nëse nuk është në shpirtra tan. Dhe ne jemi minjohës ndajush që na kthjellët me shembullin tuaj. Ju gjithashtu na shëroni me lutjen tuaj dhe besimin tuaj ortodoks. Kisha jo nuk do të harroj askënd dhe nuk mund ta lër. Vëllezërit musliman sot e kanë festën e Bajramit dhe unë u uroj. E gjatë gjithë kohës sa përmbaj kjo ceremoni, forcat të shtuara të policisë të Kosovës po patrullonin zonën, derisa përkohësisht u bllokuan edhe rrugët kryesore. Në afërsi të manastirit të Graçanicës, u pan edhe pjestarë të këforit e uleksit, por edhe karabinjerët italian. Madje edhe ky helikopter i NATO-s po vëzhgonte vazhdimisht. Manifestimi Vidovdanit këtë vetë organizua në manastirin e Graçanicës dhe jo në Gazim Mestan, siç bëhej deri tash, për shkak të siç thanë situatës aktuale të sigurisë. Policët e pensionuar kanë parashtruar kërkesë për lejimin e mbajtjes së armëve edhe pas përfundimit të detyrës zyrtare. Sindikata e policisë e Kosovës po e mbështet, madje edhe kanë bërë përpjekje që lejimi mbajtjes së armëve edhe pas pensionimit të rregullohet me ligj. Mirë po kjo gjë po kundërshtohet nga njohësit e fushës. Ka pak ditë prej kur zyrtarët policorë të pensionuar kanë parashtruar kërkesën për mbajtjen e pistoletave edhe pas pensionimit. Ndonë se kjo kërkes nuk është e reguluar me legj, ajo mbështetet edhe nga kryetari i sindikatës së policisë Imer Zeqiri. Derisa ai rendit arsyet pse një gjë e tillë është e nevojshme. Zyrtarët policorë, kjo armë do t'i duhej një farë formë edhe për sigurinë e ti. Për arsye se puna policore është ka sfida të ndryshme dhe kur jemi të ajo pjesa e krijimit të paknacive të njerëzve të cilët janë ballafaquar me policinë dhe krijimi asaj ta quajnë thojza armiqësisë të policit me palet e tjera. Por ndryshe po mendon njohësi i çështjeve të sigurisë Bedri Elezi.
Çështjet e pronës shoqërore, përkatësisht pronës së policisë së Kosovës, të cilat janë pronë shtetit të Republikës së Kosovës, kujtoi që duhet të ngelin të tilla dhe armët të cilat janë përdorur nga zyrtarët e policisë së Kosovës në periudhën derisa ato kanë shërbyer, duhet të ridestinohen dhe të jenë në shërbim të zyrtarëve policor të ri, të cilët do të marrin detyrën së zyrtarëve policisë së Kosovës. Sindikata e policisë së Kosovës ka disa vjet që po tenton të rregullojë me ligj që armët e zyrtarëve t'iu rikthehen atyre si shpërblim për shërbimin që kanë kryer ndër vite, edhe pas përfundimit të detyrës zyrtare. Ndërkohë, sindikata e policisë së Kosovës vazhdimisht ka kërkuar formimin e ekipit të policëve rezerv. Mirë po, kjo aspirat deri më tani nuk ka pasur sukses, teksa edhe nga njohës të fushës konsiderohet se këta rezervist janë mëse të nevojshëm. Kosova është i vetmi vend në rajon që nuk ka policë rezerv. Kësisoj, për vite me radhë, Sindikata e Policisë së Kosovës ka ngritur kërkesën për formimin e ekipit të policëve rezerv. Meqense kjo nuk ka ndodhur, kryesindikalisti Imer Zeqiri përsëri po shtron nevojën për këta zyrtar. Ai rendit shkaqet pse janë të nevojshëm këta policë. Kjo si polici rezerv do të funksiononte tamam, pa e bërë një riorganizim apo një përshkak se ai zyrtari policor e domthonë është profesional, është si pjesë e policisë që është e nevojshme, duke llogaritur se mund të ballafaqohemi me situata të ndryshme. Thirrja e Sindikatës së Policisë së Kosovës po mbështetet edhe nga njohësi i çështjeve të sigurisë Avni Islami. Sipas tij, kroas policëve aktiv duhet shtuar edhe mbi 3000 policë rezerv. Padyshim që edhe policia e Kosovës është e nevojshme që ta ketë komponentën rezerv të policisë, e cila në raste të ndryshme, në raste emergjencave, të vijë në ndihmë policisë aktive. Prafërsisht është e parapame rreth 3500 policë rezerv, në mënyrë që në raste të caktuara të jetë aktive dhe të ndihmojë policisë aktive të Republikës së Kosovës. Në fund të vitit, paraprak nga policia e Kosovës kanë dhënë dorëheqje mbi 600 policë të komunitetit serb, gjë e cila vuri në pah nevojën për një ekip të policëve rezerv. Saherë që është e nevojshme, ekipi i kërkim shpëtimit i Forcës së Sigurisë së Kosovës është në gjendje gatishmërie për të ndihmuar qytetarët. TV1 ka përcjell si shkon një ditë e kërkimit të këtij ekipi. Janë orët e para të mëngjesit. Prandaj ekipi i Forcës së Sigurisë së Kosovës po i bën edhe përgatitjet e fundit për terren. Në këtë formë, ekipi kërkim shpëtimit të FSK-s po e nisë edhe një ditë pune. Elokacioni kërkimeve këtëherë do të jetë në lumin drini bardhë. Këta morën informacionin se me 16 qershor, një grua u hodhë në lumë nga ura e fshajt në Gjakov. Por e ishjet e fundit kam bërë që dukshmeria në lumë të jetë e ullët. Por këtë ushtarët për përgadisin këtë skaner në Njëjor, me të cilin do të kërkohet e rëna në lumë. Në basë ti skanerit në mundësën në lesën punën për 80-90% mes me bon kërkem zhytje, pëshin edhe vetë ujë, sa i trobët të ashtë edhe në basë ti në jebë disa shenja si duket kur manjerit. Rështjeri Avdush Paçarizi për TV1 ka treguar se cilat janë metodat që i përdorin në rastet e tilla të kërkimeve. Vendosëm edhe litarat në uj, bom koridore, ta ne përdorim, kemi si profesore muna vetëm deri sa më rrinë në uj deri të qofa. E bom kërkimin si profesore në për shkurre qëto që i kemi dyshimet matë në loja. E kena edhe kamerat. Po me kamera, e testutëm kamerën këto shumë pak punë për në banë. Në të këshmëri është në zerë. E përgaditja për misionet e tila duhet të jetë e nivellit më të lartë. Maspori përgaditëm me notin, i përgaditëm me kërkem se përpasur, i përgaditëm me zhytje, po edhe kena shkollën që i përgaditë.
edhe një zhës do të me konë ta më një zhës i përgatit shumë mirë edhe i licencuun. Eskanerin e njërë në mesdit dha edhe shenjet e para. Në mbi 8 metra thëllësi, pamje të rguan se ka diçka që i ngjason një trupi njeriu. Për vërtetimin e kësaj duhet edhe konfirmimi nga afër. E në këto kushte, kjo mund të bëhet vetëm nga zhytësit profesional të këti ekipi. Përgatitja për zhytje duket se kërkon kohë. Madje për rastet e papritura, kërkohet edhe kjo. E para zhytjes testohen edhe njëherë pajisjet. Kryeshteti Paçarizi tregon se me çfarë duhet e pajisjet një zhytës para këtij kërkimi. Në pjesëtore, kjo kënë shpëtimi të merë përgatit pajisjet, jelekon, robat, dorzat, batarien, orën që mod, barometrin, shtypjen e ujit, dasa, lepenzat, këpucat, kapelen. Pas disa minutash vjen edhe momenti zhytjes. Për sigurinë e zhytësit në mbi 8 metra thëllësi, situatën po e monitoron kjo bark. Pas 10 minutash në sipërfaqen e lumit, del edhe njëherë zhytësi. Ky e konfirmon se sinjalet e skanerit nuk ishin ato që po shpresonin në këtë ditë kërkimi. Por si vepron ekipi kërkim shpëtimit në rastet kur gjendet një trupi pa jetë? Të trupi pa jetë është përgjësia junia vetëm derin breg dhe ju dërzuhu morgonë dhe kompetente. Paçarizi ka kërkuar dhe ndimin e qytetarve në rastet e tila, por ai ka bërthirje që informata që jepe në këso raste të jenë sa me të sakta. Ndërtimet pa kriter, hedhja e mbeturinave në Lumenj, rritja sasisë së rreshjeve të shiut janë disa nga faktorët që po ndikojnë në vërshime. Sipas ekspertëve, institucionet duhet të ndërmarrin disa hapa që të minimalizojnë dëmet nga përmbytjet. Sasia e madhe e ujë që përshiu pejën krijoi një kaos në disa lagje të këtij qyteti. E vërshimet mbuluan disa shtëpi të shtunën pas dite. Për shkak të rreshjeve të mëdha të shiut, u shkaktua përmbytje, ku si pasoi dy persona humbën jetën, por jo vetëm ky qytet. Në javën që lan pas u vëshua edhe Prishtina, Vushtria e Fush Kosova. Sipas ekspertit të ujrave, Skënder Bublaku, këto vëshime po ndodhin si shkak i rreshjeve të dendura të shiut, por ai përmend si arsye edhe infrastrukturën. Rreshjet e shtuara ose sasia më e madhe e rreshjeve që është për 20%. Kur kësaj i shtojmë edhe fenomenet ekstreme që po paraqiten e që lidhen kryesisht me rreshje të afatshkurte, siç ka ndodhur rasti i pejës, po flasim kur për një kohë shumë të shkurtë ka rani sasi prej 50 mm dhe në ato në territor relativisht kufizuar, urban dhe suburban, kjo nënkupton që krijohen kushte shumë favorshme për vërshime të shpejta. Faktor tjerë janë normalisht infrastruktura. Për këtë ai tregon disa nga hapat që duhet të ndërmerren që të minimalizohen këto dëme. Mirëmbajtja, eliminimi i pengesave në për kanale kulluse ose procka, ato i në urav ose zgjerimi atyre, mënyrë që mos t'jen pengesi kurse që i pon, pra janë disa faktor që duhet me omarën në këtë drejtim. Por që duhet edhe një analizë e sasive të rjedhjeve të ujit, sidomos për reshja faqshkurte, përshka këtë këtyne fenomeneve që kemi, sidomos rritjes e reshja. Që njeriu është njëri nga shkaktarët e këtyre vëshimeve, e thot edhe eksperti i emergjencave, Tahir Ameti. Ka pas të rreshra të dendur edhe faktori njeri ka ndiku që të kenë këto vëshime. Ndër faktor kryesor në vendet urbane, apo që ka ndodhë tani në qytetin e PS, mund të jenë edhe infrastruktura e dobet, pastaj mbyllja e prockave apo e lumenive në përve aty ku ka qoft nga hudhja e mbeturinave, qoft nga mos pastrimi i tyre, kështu që këto jenë disa faktor që të ndikojnë që kur të kemi të rreshra më të dendur, atëherë mund të keni edhe vëshime. Ndërhyrjet pa kriter në mjedis, po ndikojnë që të ketë përmbytje edhe si pas profesorit Samim Akullit. Ndërhyrjet në mjedis pas studime para prake, si shpëllëzimi, eksploatimi pa kriteri lumejve, ndërhyrjet me ndërtim në afërsit lumejve, prerje drujve madje edhe në brigjet e lumejve, prishja shtratit dhe kështot me radhën.
Në muajin janar, nga veshimet patën dëmë të mëdha materiale edhe qyteti Iskenderajt, Mitrovicës, Klinës e Istogut. Të nderuar shikues, ishte gjitha kjo që farë kishim përgaditur për këtë edicion të javës në 30 minuta. Ju vazhdoni të qëndroni me programet e TV1. Bashk Minuta Kofshim.